Edi Rama vazhdon të paguaj reklama me parat e taksa paguesve për të treguar gjëra, që nuk ka ndodhur as sot dhe as këto 300 dit. Kjo propagand qesharake që nuk arrin të bind as kënd, as vet qeverin, është bërë për i ditësht objekti kryesor i barcaletave në vënd. Por shqetësuese dhe skandaloze është kjo çështje për parat që qeveria po shpenzon në përpjekjen për të ndryshuar realitetin e humbjes masive të vendeve të punës, rritjes së krimit dhe të pasigurisë, rënjes së ekonomisë dhe mungesës së investimeve. Edi Rama prej 300 ditësh sorrollat dhe tallet çdo muaj me personat me aftësi të kufizuar, duke shtyr vazhdimisht pagesat e tyre, ndërkohë që gjen qindra e mijëra euro për imazh falst e rrena të përditsh.